ne të dalim jashtë strukturave partijake, të dalim jashtë çdo lidhje politike, por na duhet për të sensibilizuar të rinjtë në mënyrë të tillë që ata të përfshihen jo vetëm në procesin e votimit, por të përfshihen edhe në vendimmarrje, të përfshihen edhe në hartimin e politikave. 25 prillit 84 ditë ndaj, po sigurisht që këto 84 ditë janë ikin shumë shpejt, por janë edhe shumë, ku secili nga ju do t'i bëja thirrje për të punuar me shokun e klasës, me komshin, me kushuririn, me gjithë pjesën e grupit, për ata që janë studentë, në mënyrë që ne kemi shanset dhe mundësitë për të çuar programin ton, për të sensibilizuar njerëzit dhe për të krijuar atë frymë ndryshimi për cilën kanë nevojë sot qytetarët shqiptar. Familja Roman. Unë jam shumë e sigurt që rinia e Durrësit do jetë lokomotiva e fitores, edhe që rinia e Durrës do jetë surprizë, sepse ne i duam dhe i mbështesim shumë të rinjt, janë prioriteti jo, kështu që e ardhmja e Durrësit, po edhe e gjithë Shqipërisë fillon nga rinia.